Ishte viti 1946, në një aktivitet të organizuar nga Shoqata e Dëshëmirë të Këngës Shkodrane, këngëtarja Mallë Lucia Miloti, artiste merituar, në një letër që dërgon për këtë aktivitet ndër të tjera shkruante: "Në Tiranë erdhe një grup artistësh nga Shkodra me këngëtar dhe instrumentistë të njohur si Big Ndoja, Ymer Garuci, Ali Latifi e tjerë. Në mes tyre ishte edhe instrumentisti Carlo Pali. Në shfaqjen e parë që dhan ato, unë dëgjova për herë të parë këngën Këndon Bilbili poshtë e zalli, të kompozuar nga Carlo Pali. Kjo këngë u interpretua nga solistët Big Ndoja dhe Fili Gjeloshi, të cilët patën sukses. Më vonë mësova unë atë këngë dhe interpretova me Big Ndojën në festivalin Erinis botërore në Hungari, e patëm një sukses të jashtëzakonshëm. Pastaj vazhdova ta këndoj me solistin Ibrahim Tukishi në shumë skena të botës. Suksesi i kësaj këngë kudo ishte i padiskutueshëm. Këtë këngë pothuajse e kënduan të gjithë solistët tonë më të mirë, si Maria Kraja, Valdete Hoxha, Naila Hoxha, Gashu Çaku e tjerë. Veç kësaj këngë, Carlo Pali ka krijuar edhe këngët Ska më të bukur se pranvera, Të kam dasht edhe të due. Në kohë mramjes në pranverë, Carlo Pali, marangoz, lindi në Shkodër më 1907. Për të shënuar, është pjesëmarrja e tij si instrumentist në manifestimin muzikor ndërkombëtar Maggio Fiorentino, që organizohej për çdo vit në Firenze.